Me kanë jeton këtu? Vetëm, valla. Me Allahun. Me Allahun. E për çka ki nevojë ma shumë kallzon? Sa jena qëtu? Për nej kauç. Nej kauç. Edhe një orë manë, që pse ku pilot isha, që... S'pas ka ku Milona? Qa po kështu televizor ma shumë? Që është debate. Debate. Debatës. Debatet politike sa? Ja, qyri. Zarfi i mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhuro, ndërto me zemër. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit. Jemi në qytetin e Gjakovës. Kemi ardhur me e vizitu një grua e moshuar, e cila jeton e vetme. Po shkojna po ja hapim derën, po shohim qysh e ka gjendjen, po e ndihmojmë, po ja dëgjojmë hallet edhe po shpresojmë që pas publikimit të videos nuk kemi me harru, e kemi me konë dorë ndihmëse për ta, nëse është e gjatë edhe ju si njerëz mirë që e përcjellni këtë emision. Tash po shkojna po ja trokasim derën. Hajde. Rrosh pas ka sa dush. Ha? Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Së më lamë ta cako derën hiç. A ta mshel? Ja, hiç më s'e mshel. Qysh je? A je mirë? Mirë, që Qa po ban? Që, jo. Kena dalë me të vizitu pak. Faleminderit shumë, urdhnoni. Qysh e ki emnin? Emine Muslija. Emine Muslija. Po. Sa vjeç je? 70 i bëj, 71 i bëj, mas vitit të ri. 71, mashallah. Me kanë jeton këtu? Vetëm, valla. Me Allahun. Me Allahun. A se ki kënë të familjes, a? Ja, po ata vllazës janë dek. Aha. Djem të vllazës së më këqyrë. Fëmija ki fëmi? Ja, fëmija. Jo. Burri kur të ka vdek burri? Në atë dytën. Në atë dytën? Në atë dytën. Prej në atë dytës veti? Që ma kanë maru një shoqatë e Feniksit. Kur ta ka maru këtë shpi? 2010-ën. 2010-ën, Po. që 15 vjet. Që 15 vjet. Urdhani, Qysh po jetën, kallzon? Jetoj që shka thonë Allahi. A? A po mundesh me dalë vetë, ajo? Po, qa më bo, më një të ndjanë 120 para, Aha. që s'kom punu, i kom punu, këqyrsha gra para pandemisë, po tash të do plaka, po dhe në tërshin, punojsha, po tash s'kom punu, tash. Qysh je me shëndet, kallzon? Po mirë guni po vam, pa pa. Guni. Auma. Mhm. Me dorë, qa ki problem me dorë? Dorën e kom pas pe që më linë, Aha. kom pas bë operacion. Para 50 vjetëve, para 60 vjetëve kom pas operacion. Aha. Jo, para 55 vjetë gjatë. Po operacionin pej, po s'ka pas sukses. A kam kështu me punaj, po Aha. mos s'kam forca, po din. Po. A po ta qelë derën dikush me ndimu në era, jo? Ka një herë që shtu kur për Bajrami. Për Bajram, vitet, a? Ramazan. Vita, Ramazanin, që Aha. shtu. Na unë me pi qysh pja vana, po pija, jo. Po kam një shishat holandeze, ka herë shkaj 3 herë një javë, ha. A, ku është aja shoqatë? Atje nelt, Që në Gjakova, po? po në Gjakovë, shkaj e Aha. ha 3 herë një javë, Po. tjetër duhet me hëngër vetë. Na, ilaçe apo përdor diçka? Asina, ka se kështu, për rëumë diçka. A për rëum? Për rëumë. A, Urdhani, hajde në Po, që tash po hina. Hajde. Hajde mos të dashësh. Ja, po dofa, po dofa. A ulëm që ta? Po, hëngër, ku të dush? A dhe një qëtë kaj kafe? A, ta po vjen aty stolë. Që? Ja, kafe, s'po dojna kafe. Pse? Ja. Ja. Sa më... Dikun po pini. Ha? Dikun. E kena pi, me sa vaj kena pi. A dhe stolë. Që të me thonë jetu jetu, që të farë dhume, a? Që të dhomën jetoj, Aha. që aty kuzhina, që aty banja. Po, që to e pas e krejt. Po, Pesha që e pas ke edhe kaftorin këtë, po, shporetin. e kom A pa ke bo dru për dimër? Po, kur me kom pa ble verës, kur para 2-3 vjetë kur kom punua, po din pa Aha. A po të bëtë ftoftë? Bëhet valla ftoft, se ta ka u që janë prish krejt se uji, Aha. uji ma merke e hike për uji shpinë edhe mas i ma kanë marrë hi uji këtu. Ja. E për qa ki nevojë ma shumë kallzon? Sa jena qëtë? Për nej kauç. Nej kauç. Po. Ku po e ban gjumin që të ane? Ja që të bëj gjumin. Në... Edhe një orë manë, sepse ku pilot isha, që... A, s'pas ka ran ku Milona? Ja, Kjo u musha? Kjo Po, lena. mush. Ah. O, veç atë më falin. A po. beson këpucë s'kum ble hala. Jo, a? Për bibën që sa vjetë, veç të më i falë që shto. A, Zoti t'nimoftë. Inshallah. Maqina e teshave po të punon? Maqina e teshave punon, ma kanë pas. Kur ma kanë marrë ushpit, ma kanë pas pru një profesori pej Prishtinës. Zoti ju shpërbleftë. Inshallah. A po të vjen rryma shtajt, apo mundesh me pagujt, a mundesh? Po, vallahi, po paguj rryma, po më vjen edhe uji, që shto rryma, po më vjen ma. Tash po nxena kaherë se tashti ma he, a din ma nuk mm. ftoft po nxena pak me rrymë që tash e kom ble që ta 100 euro. Sa më po, bo, mm. duhet me jetu. Sa vjet i ke pas, kur ka vdek burri? I kom pas 48 vjeç. 48. 38. 38. 38 i kom pas. Sa vjet ke vjen? 38, sa i ki tash? 71, a? 71 i bëj për vit, mas vitrit më një Po, që 32 vjet, 33 që shtë. Po, po shkojnë vjet. Na, Zoti t'rujt. Inshallah. Ta po mundesh me dalë në qytet? Po dalë, që shtu dalë. Sha më bo edhe vetëm këtë shpi. Mm. Kur kom pas punu, kom pas, kur qësha një plaka, kom pas punu Le qatë televizor, edhe qatë frigider, që ky nuk punon, shpojet ma kanë pru, e kom ble këta, në të vërtet këta ma kanë pas pru, Feniksi Ferizajit, mm -hmm. për vjetër o konë, po. pas punon, qështu jetoj, mm -hmm. po jeta vazhdon. Zoti t'nimoftë. Inshallah. Fëmijë s'ju paska pa falë, Zoti. Ja, ja, fëmijë, po. jo. Këto kojshia hi? Nuk shkoj fort të kojshit. Jo. Ja, ja, ja. Vetëm rri qëto. Kqyr televizor, ka Qa më po? Qa po kqyr televizor ma shumë? Që është debate. Debate. Debates. Debatet politike sa? ja, kqyr që është. Më rri sa ma larg politikës. Që do me konë e lumtur në jetë, sa ma larg politikës. Që ashtu është. A më në qelë që to? Faleminderit shumë, shumë, shumë. Qëto janë 300 euro janë prej mërgimtarëve. Ju shpërbleftë Zoti. Amin, tonve inshallah. Edhe me hangër me pitë këna blej. Faleminderit shumë Zoti ju ndihmoftë. Kanë me të nimu njerëz tash ma shumë inshallah, s'kanë me të harru. Inshallah, a pe sheh qysh jetoj? Pe shoh. A e din numrin e telefonit tanë përmendsh? Ja, nuk e di. Nuk e din. A po ma regjistron? Po, po, ajtë se tash ja japin njerëzve numrin tanë, pa merak. E, qështu. E, inshallah s'kena me të harru. Yes, inshallah. Veç me m'ngu diçka. Urdhno. Politikë mos kqyr mo, pej sodit. U bo, politikë s'ka me kqyr. Qa? S'ka me kqyr. Ki qa kqyr, ki qa kqyr, të të ca mboll. Po kqyr në i se... E, qa seriala me kqyr. E qa me kqyr. Kqyre një në Youtube, një farë zarfi mërgimtarit. Qa ta po, kqyre? Po. A ne? Zoti t'rujt. Inshallah. Do shëndet. Kallzoja pak këtu shpinë ti krejt që që ki, unë pe marr ushqimet po t'i afroj deri te dera këtu. Po, qe. Qe bani, qe. Dashur njerëz mirë ata që dojnë me ndihmu zonjën Emine, numri i telefonit është 044 998 119 është në Gjakovë te ura e Taliqit, qysh i thojnë. E unë ju përshëndes, Zoti ju gëzoftë.